Shpërndani live-in tash se do futem. Ku jeni o horra? Ka të fus, shpërndani live se do e fus live fire-in. Së me fat që jam me ty sonte, se do kisha ra unë në pranga. S'kam me fol telefon tjetër këtu të këndojnë në të ju që është imitur. Nuk është kiqa live zemër, kush është? Përshëndetje për gjithë njerëzit, nuk e kam fanca, po ju jeni familje ime o zemër, nuk e llogaris fanca fare, ju du shumë. Ju du shumë. Nuk e kam fanca o zemër, po jeni pjesëtar, jeni të shtëpisë. Pse u ndat? Se nuk mund të mbaj një robë o zemër që merret me të tjera. Që u shkru të tjera, nuk e që do këtë robë. Po këto që shajnë do i du zemër, për zotin i du. Edhe këto që më shajnë, edhe këto që më lavdërojnë, edhe këto që më urrejnë i du, me thënë drejtën, i du. Ti e dritë. Se fundja zemra kupto s'kena më majt men asnjë gjë kur të ikim botën tjetër, kështu që bëjmë mirë kupto zemra se fund ditës e kena plus për veten, nuk e kena minus. Me bo mirë, me dhënë dashuri, a kupto. Ndoshta s'ka mundësi me këshu o zemra me ndihmu, a kupto. Po me na i raf mirë, a kupto, e them. S'ka mundësi me këta, a kupto, po. Me nej të afro, okej, rri. Votko Savër. Po, Sabri Fezullahu, po, zemra gjithë. Shpërndani live se do fus këtë fus live, nuk e di këtë fus. Të fus Klean fare apo Petritin. A, qa bona? Jo me granden, po se prano live nëse di që ka. Së me vë që jam me të sonte. Nuk e pranon live-in. Se jo, ka bo shumë mirë zemër, shife. Po mos s'kam vetull, a kupton, s'kam pik vetull. Hy me mafia, kush është mafia? Kush mafia, se nuk e di. Nuk e njoh, për zotin, zemër me thonë drejtë, sa i mira je. Shumë thank you që pikt, po jam më e bukur tash. Se njoh o zemër, ku e di unë për zotin. Po, do lek o zemër. Do lek me bo vetullot. Ish. Po kush është ky më burr? Që po thu? Po ti tërheqësh pak sy, si ti tërheq? Ti tërheq kështu? Sa bukur për vërtet? Të dal kështu unë. Me qa tërhiqet kjo? Me qa të bëhet kjo kështu, sa qef kam? I boj thirrje zemra faqeve që jam që boj fillera gjona kështu, na i merrni përsipër me na boj çik këto, me na boj çik këto zemra, çik këto, këtu, këtu, këtu. Na merrni përsipër, çojeni na njëri që ka faqe, i boj me reklamë në shtëpi. Jo bëj thirrje edhe atyre që bëjnë vetëm mikro, microblading, mi bojnë pa lek me reklamë o zemra, se s'kena lek. Jo bëj thirrje faqeve të rrobave atleteve, na jepni na rrobë na atletë o zemra me reklamë, se s'kena. Vjen prap. Si lidhje, s'ka lidhje me reklamë, po them, s'ka qa lidhje kam. A e o jo, nuk e kam iden fare se si bëhet, se di fare, s'kam haberin fare, me thënë drejtën. Sa, atë dhem, atë dhem, i, imagjino sa mund dhem ja, sa e sinqert je, Alda. Po drejtën, o Alda, për zotin. Sa e mirë si kukët përshëndes. Jeni shumë të mirë. Ti do dhe këtë bosh njëri. 3000 bo hunda, a t'hapi GoFund o zemra ta bëjmë hundën. Ju bëj thirrje edhe klinikave dentare të më rregullojnë çik dhëmbët. T'i ve kështu faseta, kam qef me faseta në shtëpi. Ku do e bëj? Po s'kena lek, se me pas lek kisha bë hundën me kohën. Ti s'ke nevojë, po jam çik e shpifju. Fut ndonjë live, po këtë fus, kë, o njerëz këtë doni të fus live. Po e kam qef, po s'kena lek, me të kisha lek e kisha bo të gjitha, po s'kena lek. Kë doni me fut live? Pse s'punon? Po kam punën, po. Produkte Make-up original pranon për reklamë. Po, mo. Po ti që ke pak account fake, që me të pranu ty? Sa mirë je sinqert nuk hapesh bythësh bravo. Drejtën o zemra, për zotin, drejtën. Drejtën për zotin. Me pas lek, a, a kuptoj, e kisha bo hundën, e kisha bo dhëmbët, e kisha bo gjitha, po s'kena lek. Ne jena me qëra, o zemër, jena me qëra, se i mirë është. 400 e ca, 400 e ca, unë kam veç shpin këtu. 200 kam salonin, qëra. Drita ujë te shpia këtu, drita ujë tek salloni, jo produktet e sallonit, thonjve të make-upit, gjona, jo për të ngop zorrën te shpia. Në shpia. Kështu do ta po se lam porët e shef si flet tamon. Po drejtën, a kupto, për zotin drejtën o zemra, s'u fitoj na gjë me gënjy me thënë drejtën, për zotin, po të vërtetën, si është e vërteta, a kupto. Na ikin lek veç me qëra, a kupto. Kemi një salon, po nuk është se kena ndaj punë aty, jam shumë e mirë si je. Unë s'e di as si bëhet TikToku me lek, me shtëpi, s'e kam iden. Na mësoni të bëjmë TikToku me lek, po unë jam pak e trash nuk e marr shumë vesh. Nuk e, nuk e, nuk e di dot. Si ta bëjmë me lek, marr me lek o zemra me qëra në fund ditës. Po s'fitoj, po për zotin, nuk, nuk e di se si bëhet. Për zotin. Ma kupto, bëre qavës, e kupto, bëre qavës me marrë. Ti je shumë gocë e drejtë. Po jam gocë e drejtë, po. O, këtë TikToku me lek bëhet duke i, duke i mamit tatë, po, bravo. Nuk e di si bëhet me lek. A ka punë? Nuk, nuk është se kena punë atje te salloni, zemra për zotin, drejtë, nuk është se kena punë te salloni. Kështu që ma mësoni, ama se nuk tregon njeri për qamet, nuk tregon njeri për qamet se si bëhet TikToku me lek, o zemra, a thu ti se po japin nga xhepi tyre këto. Nuk tregon njeri, nuk tregon njeri si bëhet me më shtëpi. Du një, a kupto që të vit ma, ma bëj kështu kafër s'di o zemra, nuk di me plak si bëhet, s'është se marr vesh shumë, s'jam në IT.